Edhe po maro këtë hall. Pa ne kam dash me bo Semi Dubajn tatuazh. Nuk e bëj Semi Dubajn me ma shiqeni nonën. Se do të me më digjeneru el. Semi Dubai do të me më la borxhet dhe me më digjeneru. Nuk e du me më la. Me që i ke në loto borxh, tash do flasim privat se do Janë gjithë elo problematik. Janë gjithë horra. Na shok i kena Ja u tanë maj horra. dot, nuk ja u maj dot a el se të fusin pluma. Na tanë horrat i kena shok, nuk gjujnë plumat e te, bo se duhen pluma nga ato të mit, me të gjujt ty, po rri urë. Po el, tani 140.000 euro, do ta hapim i, i gofon t'i laj borxhe. Më thuj gjo, valla, qa ke bë me ato 140.000 euro, si ke hi borxh ashtu, ku i ke çu ato? Vlla, kam hy borxh 500.000 euro loto. A në loto. Po, Edhe këto 140.000 i ke në loto. i kam la 360, kam ngel 140. Në loto i ke edhe këto. Janë kriminela El Barubi, po s'ja dhash lekët, pidhin e nonës mashinë. O e thash, a i ke në loto edhe këto. O vlla, du të me laj 140.000 jam rregull. A do ma bësh këtë gjë? Po Ta do sfidosh Semi Dubai. Po mos thush borxh prap mbrapa mor. Jo, si më borxh. bro. Mirë se do flasim në privat se. Jo do flasim, ama maron. Tash po pra, po do Vesh flasim. ti e maron vdek familja, po maro këtë hall. Do Pa ne kam flas. dash me bo Semi Dubajn tatuazh. Nuk e bëj Semi Dubajn me ma shiqeni nonën. Se do të me më digjeneru el. Semi Dubai do të me më la borxhet dhe me më digjeneru. Nuk e du me më la. Me që i ke në loto borxh, tash do flasim privat se do Janë gjithë elo problematik. Janë gjithë horra. Na shok i kena Ja u tanë maj horra. dot, nuk ja u maj dot a el se të fusin pluma. Na tanë horrat i kena shok, nuk gjujnë plumat e te, bo se duhen pluma nga ato të mit, me të gjujt ty, po rri urë. Po el, tani i shi s'ka me qenë. Ishe me El Barubi. Rafte shpisa El Barubi. Ej, a shikoni Nuk ka të më pirë none me qenë shefi. Kozi, Koz, Kozaku, Kozaku më ka dëgju mu, kur thosha, merre një lek, bëje një gol. Edhe ky ashtu ja bani. Ja ka marrë lek të që ka Rafte bërë. motra. O vlla, Semi Dubai, nuk ka me qenë kur shefi im. Ka me qenë shefi këtu në legenave. Ta legenat kanë me një të leshe peshe. Po unë jo, rëp. Unë s'jam legenë El Parubi. Këtë mos e harro. Rri mos e ta po të qënë Unë mund t'jem djali më varikars. Po vlla, respekte për Semin, s'kam gjë me Semin, po legeni Semit s'jam kurrë. Legen s'më bë dot. Sa e lirë. Po jo më se s'bëm unë legeni Semit, po Semi, Semi u mënu me më poshtru mu, rëp, me më fut live, me më digjeneru. Po el, a, a tu ma hap i gofond, valla. A tu ma hap i gofond, valla. Me të hapën ty i gofon, për qa ke? Ka me la një ca borxhe. Që se e ke me la borxhe, në që se e ke me la borxhe, Për rëp të kam litarin në fyto e, Ngjë apo këtu, më ngjë, nimoti. ngjë këtu, ngjë, në që se e ke me la Jo, borxhe, ngjoj. hape, Po, kruje, hape. pa hallit ke, e kam me la borxhe, unë ta sheri, unë dy A do më nimosh ti o shoku, ti e ti, a do më nimosh? Ore, thash unë vinë, që se ke që thu, ore, unë jam borxh. Ore, ti ta marrësh për si për ti. Ja, për sipër, jo, po unë hyt nimoj, po për sipër jo. Po vlla, do bëj tatuazh Elin. Ja, jo, Nga s'duan. Semi, Ja, jo, Elin. du tatuazh unë. Ja, ja, jam në rregull. Ti ku e kam tatuazhet e mia, unë këto. Bosat e mia. Po vlla, kam do këto. të bëj unë, El Parubi, o vlla. A ka mundësi me më nimu o shoku? Nuk du me mba mu tatuazh të rrit nera. O vlla, një minut, okej, nuk do të bëj tatuazh. Gjë këtu, A ka mundësi maje- me më nimu? Një minut, o Elo, themi fjalë. A ka mundësi me më nimu pa më poshtru, o vlla? Po poshtru, po s'kam poshtru në herë më bu. Po Semi Dubai do të me më poshtru mu, vlla. Ah, po shyqyr se e ke marrë vesh, a ja morë një lek paktën. Rëpta nuk ja du as i euro. Po jo më ti t'ja kishe marrë lek, Nuk i pastaj- du lek të Po t'ja atij. kishe marrë se ashtu dënej, me ja marrë, pastaj me dalë me i thonë ik tash, se të bën ata tun këtu poshtë. Po nuk ja du më valla se s'jam nga këta lekena tun që i rrin dritare Semi Dubai, do valla me më gjujt TikTok. A kupton, Jo, jam tjetër le- kategori unë, Noel. A po Unë më ju kam nimo të hapi GoFund. Elo, 100.000 euro duo vllai. Ha. Qa 100.000. duhen? Qa duhen? o? Laj borxhet. Me la borxhet o el. Po më kërkojnë tënë fajt e gjithë. Bë besë si të rrajt. Më vdek djali se jam të të rrejt. I 100.000 euro ke borxh? 100.000 euro i kam borxh. A po më nimo ti lajt i e qave këta fajt e gjithë se më ka rrujt karin. Shaeli. Tani keni mu dhe dhe i tipi. A po më nimo mua vlla, mos ti ti, ti nënshtrohem se jemi Dubai. Se jemi Dubai thoshte Adem nimo me të degeneru unë live. Okej, okej. Unë do të nimoj Nuk me ka, një... e, nuk ja pranova ndihmën me më degeneru live. Po Ore, pritër, se kam 3000 veta live. mirë më... Më rëp shtëpia gango. Unë nuk, unë nuk e respektoj nga frika. Unë e respektoj se o burr. Rëp shtëpi. Më shkrushin e herë, Eli, Eli, të kërkom paranoja, velo. Të prit qurën. Ha? A djali mirë Eli, më vdek motra, a bablok. Ike, ik se ato të thirë Sami, o. ik se për zotën ka, me, ka ek, ke munda, keq ka me ta hek rrogën. Rëp të motra, Semi për mu nuk është kërkushi, rëp. Ha. A Semi për mu nuk është kërkushi, Semi është shefi shtynë e legenave, po jo shefi. Zemër. E di, e di. Askush ka bë presion, o El. O, e di unë sa të hek telefoni jot tash. E di unë sa është të heqë telefoni jot Vetëm tash. presione. Do të kapim tani, do të kapim pastaj. Po Elo, ngjoj ta. Po kozik, ma kozik. Ik, ik se Ngjoj po, El Parubi. ik se s'po, s'po ta heku në i lek. o, pse. Po Elo, Ha. Opa. E u do të bëja put baby. e ngjove. E, Nuk dajmë. kozi. Kozi. Ja pa Ai ka blok. ai ka ashtu Allah. fishek si kam thënë unë Samit, ai ka fishek mushën me ashtu si i kam thënë Samit unë? Se di se i ka thënë Semi tjerë. O Elo, po pse të kanë kaq frikë njerëzit ty më? vllai? Shumë i frikë, shumë i herë. E, Më shkrushin më në herë, Eli, Eli, qia, rob. Na kërkon Eli. Rob të Elo, për kokë kalamajve, për ty kam respekt, më rob shpije. Je burr, për kokë çunit je burr. Edhe për këtë arsye kam respekt për ty. Se je djalë pa blok, vlla, a kupton? Nuk është se edhe mu s'm ke ra kurrë në qafë, edhe pse kam hyrë me Semin, edhe pse kam hyrë me tjerë, kur s'm ke shkruajt një mesazh që o vlla, pse ke kështu e kështu. Për këtë je kartere, o kozi, në rëp shpije. Kur s'm ke ofendu në herë, as ma ke thënë një fjalë, o kozi. as në një gjë kështu, edhe në një herë, a kupton, pavarësisht Nuk e di, të kanë ardhur herë të kanë thënë, ka shajt kozaku për kokë çunit unë me e di se vdesi nuk të shaj ty. Kur? Se e di Jo. që më pret prej teje. Se e di që je tip problematik, o Elo, kush të njeh ty e di kush je. Unë të njoh ty nga Po Elo, a di nga të njoh unë ty? Po, Të njoh nga s'ke pi, mo. një një ca gangstera që ti i ke shok. Rob, nuk kam pi. Po po them, të njoh ty nga disa gangstera që je ti. A kupton? Edhe e di që je çun gangster, rob nuk të fal ti. Po të vunë në shinjestër nuk të fal. Dhe për herë Jo, të mo, kam jo, rujt s'ke ty. ashtu. Dëgjoj, se desha me të bëj pyetje mo. E, Në halli kë komandim, O, shaka, doni jam me më mashtrues. degeneru live. Aja mashtru sa Mori është një e kartel sot o Elo, më vdekshin dy kalamaj. O El, sot un kam përfitu nga një vllai im, nga i byrazeri im, ka thënë mos bo askënd tatuazh. A ngjon o El, Po më jam të të ngju. s'ke val mirë o vllai. A ngjon o Elo. Unë të ngjoj, po s'më ngjon Sot ti. më ka marrë një robi im. Na e kena zjarr giveaway-n tonë. Po. Ja 200.000 dollar shpenzume. Edhe askush prej nesh s'ka me fitu. Edhe ka me pa krejt shqiptarizmi se çfarë giveaway-et ka me kanë, sa transparente ka me kanë. Se me kanë krejt kamerat e bume. Edhe janë të suportum prej krejt vipave shqiptar me giveaway-in tonë, se na njohin e dim kush jena. Krejt kanë me postu se unë s'jam marrë, jam kanë i smur, jam kanë me grip, jam kanë ratë. Krejt kanë me postu, me noise, me, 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 me krejt, me krejt qa janë. Vipa shqiptar keni me pa kanë me postu atë giveaway. So, janë gjana nyshe, janë gjana dushit, që i futeni në dush për tre, për tre lule. Ai tha do fusin 200k, do fitojnë 400, po nuk ke si me fitu 400 o vlla se gjithsesi në qoftë se plotësohet numri i 2000 Biletave janë 400 dollar qoftë se plotësohet si numër po pse u fitokan 400 na trego pak se po ja bëj edhe këtë llogarinë tash e kot rreth 200 mijë janë shpenzume ok makina më e lira është 37 mijë dollar më e lira uh, Brek mbëth rren del nëpër aviona e nëpër gjana tu i vjedh lekt e njerëzve demek me smunje Të edhe unë të hypin private jet nëse s'ban 20.000 dollar ban Si ti fitoj 400.000 Marr private jet ja fus për Las Vegas Jam miliarder thamë direkt O shoko, a dhe me hangër një blok të si Kozaku, Kozaku. Kozaku të thuj të vinë këto ndash, qoftë se ato më kërku me të vërtet. Kjo që i blen zezakëve atje në Afrikë 300.000 euro Lamborghini, Ky e ka hallën këtu, demek, me vajzën demek të smur që ja ka 30 vjet që s'ka lidhje me GoFund fare se Amerika bile bile Amerika i jep lek asaj me rujt vajzën e vet se këto s'lan këto harroje kur lind në Amerikë sakat zot na ruj këto të marr të merr shteti në dorë s'ka punë kush me pagu lek as kurgjo po ça kanë ba ishte GoFundi i parë I doli fytyra aty, kanë pas tjetrin mrapa me hallën, Semi me hallën. Shifni storyt e mia se i kam postu. Halla thot kam vajzën e smur, vajza ka 30 vjet e smur, nuk bëhet more. Veç Zoti mund ta bajë. Vetëm ai mund të ulet bap dorën kry ai e bën. Tjetër kush jo. Edhe kanë hap 300.000 dollar GoFundin, halla e zotërisë. Po të ishte kaq nevojë halla, si ka mundësi nipi mos me ja dhon 300.000 euro, nipi shkon e i blen Lamborghini afrikanit. Hallës I thot hap GoFund i thot se një mund e flasin qa është e vërteta. Po Por um, Qa jem të pa me këta Pas kanë ha veç si me e kalu Si me qeshun Edhe jam të i njek të sa dit nëpër live i shof Nuk ju hi te live se na bëjnë blok Sa him, sa përmendet e emri jem bëjnë blok Edhe mute Se ju ban reakcion e emri jem Sa i sa e shohin Po i kam prit, i kam prit të sa dit, si njanin, si tjetrin, mu ba burra, po burra s'ka kanë, s'pas kanë burrni. I kam prit me dalë me folë për këtë punë edhe paktën ato që i kanë kanë në këtë GoFund edhe e majnë vedin për të pafajshëm, Me dalë aty live me i thanë ti vajzë kthej lek mrapa popullit se kam Kam fut si i thojnë njerëz të mi me hedh lek në atë GoFund. Por nuk e bojnë. Edhe shkurt e shqip nuk e bojnë sepse kanë dorë vetë. Janë tu munu me ba çdo lloj gjaje me nxjerr sikur është e smurë, ashtu, është ashtu, gjanat kanë dalë, i keni pa, ajo ka dalë vetë në live, tha, do dalë, tha, për dy ditë, tha, do dalë, tha, nxjerri analiza, s'ka që analizës me nxjerrë. Postu Tjetri është halla e Semit Bash halla e Semit që ky bamirësi Ky që I blen zezakëve atje në Afrikë 300.000 euro Lamborghini Ky e ka hallën këtu Demek Me vajzën Demek të smurë që ja ka 30 vjet Që s'ka lidhje me GoFund fare se Amerika Bile bile Amerika i jep lek asaj me rujt vajzën e vet se këto s'lan këto harroje kur lind në Amerikë sakat zot na ruj këto të marr të merr shteti në dorë s'ka punë kush me pagu lek as kurgjo po ça kanë ba ishte GoFundi i parë i doli fytyra aty kanë pas tjetrin mrapa me hallën Semi me hallën shifni storyt e mia se i kam postu Halla thot kam vajzën e smur, vajza ka 30 vjet e smur, nuk bahet more. Veç Zoti mund ta bajë. Vetëm ai mund të ulet bab dorën kry ai e bën. Tjetër kush jo. Edhe kanë hap 300.000 dollar GoFundin, halla e zotërisë. Po të ishte kaq nevojë halla, si ka.